të blokohet nga qytetar apo nga të Partisë Demokratike. Përsëri protesta është e liçme dhe e drejtë në çdo lloj rasti. Por ata që do blokohen atje në rrugë, do thonë bravo i qoftë Partisë Demokratike që po i tund themelet e majorancës, apo do thonë që janë këta që na blokojnë rrugën për Sali Berishën. Këtë komunikim politik unë e gjej me defekt, e gjej me cen. Prandaj që në fillim, pa mbritur këtë ditë, pa mbritur këtë lloj protestash, kam thënë që të dy, qoftë Basha dhe në atë kohë që duke i fort dhe Berisha në pozitë më të dobët, apo dhe më mbrapa, kur ndruan vendet, të dy projektojnë individualisht projektin e tyre, nevojën e tyre politike, Berisha dhe juridike, po nuk projektojnë dot një gjë të re. Edhe sikur Berisha mos ishte nën grata, edhe sikur mos kishte akuzë, është një politikan që e ka konsumuar komunikimin politik me elektoratin. Nuk ka çfarë i thot më elektoratit shqiptar. Mjafton të shikosh sondazhet, besueshmërinë e tij, besueshmërinë e liderëve të tjerë të opozitës. Mjafton të kujtojmë rezultatet e zgjedhjeve kur ishte kryeministër në 2013-ën, në 2009-ën po të doni, që ishte viti më i mrekullueshëm që një forcë politike mund të ketë pasur. Dhe ne nuk fituam dot. Në 2009-ën i kujtoj gjithë demokratëve, kishim dy fishuar rrogat në atë qeverisje super të suksesshme me kryeministrin Sali Berishën. Dhe përsëri nuk fituam. Pse? Sepse ca cene ne nuk duam t'i shohim si demokratë. Nuk donim t'i shihnim problemet e korrupsionit. Nuk donim t'i shihnim çështjet që kompromentuan qeverisjen tonë në vitin 2008-2009. Nuk donim t'a shihnim as në vitin 2009-2013 kompromentimin e rënd. Zoti Gatilli, këto cene nuk i sheh Sali Berisha apo të gjithë ata deputet, antarë të kryesisë, të cilët mbështesin zotin Berisha? Kështu, zoti Berisha ka një mbështetje politike në elektorat. Do ta ketë gjithmonë. Edhe kur të mos jetë në këtë jetë, do ta ketë. Problemi nuk është ke zoti Berisha vetëm. Problemi është tek ata që e ndjekin.